Shëndet. Shëndet paq me Oled Rot. Gëzuar? Apo jo? Shëndet paq me Oled Rot. Oled Rot, kundër gripit, ftohjes dhe kollës. Për para përdorimit, lexoni me kujdes udhëzimet për përdorimin dhe konsultohuni me farmacistin ose mjekun tuaj për rreziqet ose efektet e padëshiruara të mundshme. Shëndet paq me Oled Rot.